Kjo e prandë shënon ditën e tretë që presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ndodhet në vizit në Ballkanin Perëndimor. Pas Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, këtë 25 tetor ajo po qëndron në Bosnjë-Hercegovinë dhe më pas gjatë ditës shkon në Serbi. Në Beograd, ajo pritet nga presidenti sërb Aleksandar Vučić dhe në agjend të bisedimeve do të jetë sikur edhe në stacione tjera vizituese politika zgjerimit të BE-s drejt rajonit me 6 shtete, si dhe plani rritjes së Unionit e që peshon 6 miliard euro. Në Serbi, tem shtesë është edhe dialogu me Kosovën. Republika e Kosovës është stacioni i 5 vizituesi von der Leyen, ku ajo vije të shtunën në mëngjes e ku do të mbajë takime me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Pas Kosovës, ajo shkon në Maltë të zi.